Lutja për shlyerjen e gjunaheve kur mbaron takimi a kuventi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. I dëlir nga të metat i ti, o Allah. Ty të përket lavdia. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç teje. Ty të kërkoj falje dhe para teje pendohem.